جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما يعليم، وفقهنا في الدين، وعلمنا التأويل وبعد. Këndërruar vëllezër, falënderojmë dhe lavdërojmë qofshin për Allahun të Gjithëdijshëm, selavatet, përshëndetjet, urat, bekimet qofshin mbi mësuesin e njerëzimit, mbi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, shokët e tij dhe mbi gjithë muslimanët e cilët pasojnë rrugën e tij deri në të gjithë. Ne përshëndesim dhe përshëndetjen islame, përshëndetjen e xhenetit, selam alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh. Paqja me shira dhe faqja Allahut të Gjithëdijshëm qofshin mbi ju. Këto momente vlefshme ku pranohet lutja e lutjes me Allahun dhe ndeshon që do hapuar për të një përfitim të shënim të shojë në vetra të mira, a ditë ku nuk përnë dhe bja zë tjetër të veç për qërë para Allahun dhe ndeshon me zemë të shqinur. Në dhe të ndëruar, aja për cilën dhe të flasim ta pak minuta para gjumos, ka të bëj me një thënje të pejgamberit a.s. gjithësisht, një thonjë të Zotit, cilën e transmetën Muhammedi a.s. është tjolla për hadithin kutsi, që është tjolla e shajtë, cilën nuk gjinë të kuranë, por është tjolla e Zotit, cilën e ka transmetu pejgamberi a.s. Prej e buhrejrës, radi Allahu anhu transmetuhet se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë Allahu i lartësuar, ka thënë Allahu i lartësuar, i dhe habbe abdi liqai, أحببت لقاءه وإذا كره لقائي كرهت لقاءه شدن تطلب الله إلى أكثر من سروبهم إدن تقيم من مو دن تقوم ثم إدو تقيم من تا فنسروبي أورين تقيم من مو زوتي أورين تقيم من تا. Kjo është thonë që në gjindët në librat kërësurë të hadithit, thonë të pejgamberit a.s. në hadithit në cilë, e transmitën Bukhariu, e transmitën Muslimi, kjo thonë ka ardhë edhe me disa fjallë pak ndryshe të pej transmituzve tjerë, është transmitu përveç e Bukhariës, ka transmitu Aisha radiallahu anha, dhuja pejgamberit a.s. i bërde i bënsamit e ka transmitu po ashto, në gjeshë për apësësh kuptimi sajtë. Na do të ndonë në pika shkur pra vetë kuptimit të këti hadithit. Rëdhë kuptimit kësaj thonjë njëtë Zotët Gjendëshanë. Pra arsujës të shumë njështë për e dhe gjënë tonë që Zotët po thëpë, nëse robë e dënë takimin me mu, unë e du takimin me ta. Nëse aje e orejnë takimin me mu, unë e orejnë takimin me ta, atërë sikur njërës dhe me një ishke menja të vdekje, unë atërë ishke po të bëjmë vdekje. Edhe sikur njërës dhe ishke menja që dashë, nëse njëri e orejnë vdekje, nëse njëri s'ko qëtë me dhe, atërë kjo është kuptimi i kësaj thonjë njëtë Zotët. Gjatë zbjegimit dhe të shohim se kjo nuk është kuptimi thonjës Zotit. Nuk është përshëndet të që njëri e orin vdekje, që të këtë njërës të s'kanë qenë vdekje. Parimisht vdekje, njërës të se dërë, njërës të kanë qenë vjetu. E qka është kuptimi kësoj thonje të Allahu Gjendëshanë? Në zëndashëm, kjo hadin të kuptësi, fletë për momentet më të vështira tjetës të rrasë. Kjo hadith flet për momentet e fundit të jetës. Flet për momentet ku edhe ai gënjeshtari, ai i cili ka mbuluar botën tjetër, se ka besuar takimin me Zotin, se ka besuar takimin me Allahun xhënëshon. Edhe ai në atë moment e bindet se paska qenë e vërtet botën tjetër. Pra është koha kur njeriu del për kësaj. Kjo është momenti më i vështirë i jetës tij. Është momenti kur njeriu ka lënë prej dunjas në ahiret. Është momenti kur shpirti i del me hyrë prej trupit. Na kemi folur në kaluar në rreth kohë nëse se del, që na do ndodhen detajet. Para se të përmendim kjo është pra. Ka të bëjë me momentin më të vështirë të jetës. Kur njeriu frikohet natyrisht.
para mire të largohet një pirë, e cila ja ka përmëndësu njëtë me pozit qka tjetër. Momentit kërë po vdes një rio, për parasyve ti po hapet një pirë dhe një rio përshëshën qka që nuk ka përmë hajrët. Dhe ka të gjithasht është momenti kur është një moment në piti. është momenti kur pëndimin nuk pranurë. Ai gënjeshtari, ai pabesimtari, ai mohusi, ai mëkatari, ai hipokriti, ai fytyshi, ai cili ka qenë i zhytur në gjinata dhe në katër, qoftë edhe ai muslimani mëkatar, këto momente ka dëshirë në pëndu, po pëndimin nuk vlen se s'ka i ka kalkuluar. Allahu Azza wa Jalla në një ajet kuranor të ndëruar për të lidhur me këtë Përmenë, thëtë Allahu Azza wa Jalla, Felawla idha belagatil hulqum. Felawla idha belagatil hulqum, u entum hina idhin tëndurun, wa nahnu aqrabu ilaihi minkum, wa lakin la tuhsirun. Thëtë Zotë, përse pra kurarin shpirtin thëmë? Qëtë e fëtë Allah i të kamë? Felawla idha belagatil hulqum. Në një fjallë Zotë i përna e përshkullë të kurarin shpirtin thëmë. Dorë për trupin të një. Thëtë edhe jo, thëtë Zotë edhe jo, në atë moment, ata që kanë posë rastin që janë një antarë i familjes në momentet të këmënit jetës ti. Këtë antarë të familjes mos kanë përqinë së kanë përqinë. Nuk mundë në ndarë shpirtin dhe dhëtë përqinë, edhe djerën pas shumës që e këtë ashtë. Allah dhe në shumë përdanë, përse ma jo, kër e këtë e shenë që shpirtin për të këtë, njerë e përdojnë me vdekën për ajush, a ju përshqenë, a më në përdojnë në ajë këtë qka të bo. Dhe që e përdes pupë, që arajt e shka të duhet dhe kush është prezent ato ofer, edhe me laqët të nuk pëshinim. Dhe të Allah më gjënëshon, mehën më akrëbu i lejë në në kënë, nëjna më apër ati të dejkën, o lakin në të mësërën, të një për jënë në kjo është afru në cilja në shqo. Zotin e përshku në këtë kërë në bazën dhe shë momentin, ku shpirti arrujnë të fëtë. Ku shpirti arrujnë të fëtë, që është sinjarë, që njeri ju për ndohën të kësë bote, atëherë, sa dhe që njeri bohët për njërë nuk ju në gjithë për njëja. Sa dhe që njeri të ndohë, zëtë këthejna, karjera shumë që dëshme, njeri shumë që dëshme. Zotje përshkën kurana për i lambera e sonë këtë të redim. Njeri ju, në momentë që dhe të kësë bote, në veshë në tjaj pa besimtar, e që su përgadit për bote, të ndohë, zëtë këthejme dhe njerë në dunjohë, edhe ka me bohë vejë për të mija. Ati të të duhet, qësh për ka kartë të këtë dunjohë, apë i dunjohë s'po vjenë. Po thuë këtëm dunjohë, apë i prej dunjohë s'po vjenë. Këtër kanë njerëzit që janë gafila, pa përgatitur. Njerëzit që kanë bo ahiretin në botën tjetër në lurë. Lurë, ose themin në dyshe kanë morë dunjohë në lurë, a dunjohëja, edhe që është krasë me botën tjetër së bëjnë kërë, që po është esenciale për arsiu se këtu është përgatitja. Këtu është puna. Për këtë arsye, disa u vëllezër dashur kanë quajtur jetën e kësaj bote. Kanë thonë, dunjaja, jeta e kësaj bote, është jeta e mashtrime. Jeta e rrana. Jeta e dalladheve. Jeta jyra. Në momentin kur vdes njëri, në kalën botën e madhe. Prej botës tonë rrallë, botën në realitet. Se ato, muslimoni jo muslimoni, besimtari jo besimtari, momentet që kalojnë botën tjetër po vdesin, për me kalojnë një botë tjetër për mësë me vdekë më korë, po vdesin për kësoj botën kuptimin që pëndohën fizikisht, o më shpirë të kjojnë nuk desë, po kalojnë botën tjetër që është botë areale. Ato mos ka, po më ka thonë, ka thonë, po ato e këshë nësë. Këtë aja që ka thunë Zotit, ka thunë pejgamberi i ti, është aja që njëri këtu momente e shenë të synin e ti. Lëzër të ndërunë, momentet kër na po flasëm për thonjë në Zotit, po flasëm për aj që e dëmë takimin në Zotit, Zotit e dëmë takimin me ta. Atere, shësë cili për njërë të pilonë këtë amashkarë në gjami këtu po, këtë këtë mënime tja përshëndrojnë të këzotit. Edhe t'ja bojnë në lëgarit e të sesojnë a pregatit në me taku Zotit.
Edhe jemi prej atyre që jetu edhe Allah, pa të të dhëmë Allah. Pa është ku, momentin kër njeri balafacuhet me krijesa që si ka po kur, aty e melaqe. Që ka po, si ka po kur, aty e melaqe. Njeri jo fillën në kufridu, pa morë parasysh, a është musliman, a është musliman. Friguhet, është një lejt prije, atër Allah dhe gjithë të shohë në musliman të mirë, i dërgën melaqe cilat e përgëzojnë musliman të mirë. Për mos me lomë të shdu, për mos me lomë të frigu, dhe Allah ose në shonë në surën Fusilat, ajetën 30, të dhëtë, i në ledhina kalu Rabbun Allah, thumë së të kam, ata cilë e kanë zotë i unë është Allah, pastaj ju përmbajten kësaj fjole, rrubët zotët shumë. Të të nëzëllu alihimu lë melaiketu, atyre u zbrejsin melaqë, të të nëzëllu alihimu lë melaiketu, alla të khafu, dhe do t'ju thujnë aty e rëve të Zotit, muslimanëve të sinqerë, mos u frikoni, s'ka frikë për juve, u ala ata hizemu, asë mos u dëshpranë, mos u mërzemu, u e mëshimu për gjennet i leti këntu në të adu, ju përgëzojna me gjennetin i cili ju është përëmdu juve. Por e morë në lojme në mirë, ata njerëzë që jenë a jeriru, muslimanëve, dhe sëmëtari, komentër e fundit tjerës vetë të dhejtë, kër e mërë këtë lajme, prej me loqëm, atërë që të suhën të edhe mund të frigohen, edhe kër e mërë lojme që ka me shumë në gjenet, atërë me pa dërin e bret takimin në zërën, edhe e dërën. Që kjo është qëllimi atë të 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 Kjo është sa i përket atyre muslimanët sinqerë. Vëllezër dhe shumë, kalojnë atë ata pabesimtarë të alma tjetër e medaljes, ose atë ata cilët nuk kanë shkuru për Zotit. Zotit kështë e përshkuru në surën e lënfarë. Tëtë Allah o zhëtë shumë, وَلَوْ تَرَا إِذْ يَتَوَفَّ الَّذِينَ كَفَرُوا الْمَلَائِكَةُ يَضْرِبُونَ وُجُوهَا Ah, Zotit, si kur ti këshit parë, të vdek ata pa besimtarë që është jamarë në shpirtat me laqët. Ja dribun në buqruhe, i rahin në ftyrat të të të. I rahin, me lejën e Zotën. O e të barën edhe në shpirtë, para edhe në shpirtë prapë. O e dhukë në adhebë në harinë dhe ju thujnë, me laqët, ju thujnë pa besimtarëve, shijënë dënimin tjekës për bluzë. E këto momente pa besimtarë nuk ka qëtë në takimin e Zotit. Asë Zotit nuk ka qëtë në takimin e ta, a takimin është në pashpanëshme. Pa besimtarë për edhe që ta gjenemi, edhe që mo, u kry, përpëndoj mo, unë gëll libri i vepra, ta shë libri i shpërblimit apo në dëshkimit, atëherë pa besimtarë nuk kanë qëtë në taku me Allah në gjëndëshonë. Dhe këto momente në lozën në shëmë, muslimanë, edhe jo musliman, besimtarët edhe jo besimtarët. Besimtarët këto momente gëzohen, kanë qëtë për taku me Allahën, pa besimtarët nuk kanë qëtë për taku me Allahën, dhe kjo është spjegimi i tonjën Zotit, ai që e dënë takimin me Allahën, Allahën e dënë takimin me ta. Kërse ai që o rejtë takimin me Zotit, të fjolla për pa besimtarët, Zotit o rejtë takimin me ta. Vlëzët e ndërumë, garë, hadithë të jamirit, për islam për fëndë, si për gjyllë dhe si kompletim i këti hadithë dhe skidimit i hadithi këtësi, dhe të pejgambeja islam për të desh njeri jo, kër e për cilën njerëzit gjenazën e ti, kufurën e ti. Dhe të nëse është prej musliman, nëse është prej njerëzme të vaqë, prej musliman dhe të minjë, nëse është prej gjenet lire, ajë thakë fullë, dhe të shpejtani, shpejtani. Se po qëtë më shkarë, më shku më bërë, fëtën tjetën, fëtëtimi që të takim të zojtë. Shpejtani për. Thëtë nësë, thëtë mirë, për thëtë këtë gjallesat e ndëgjojnë fjallin e ti, për jashtim njerëzit. Se me po me ndëgjuhin nësani të fërë dhejtën, vdes, edhe harrojë taj dhejtën i parë. Shmenë, për këtë asyje zojtë e karujtë njerë, dhe nuk mundë për ndëgjuhin. Thot po nëse gjenazja është prej atyre pa besimtarë dhe zëvënqarë për mjertë jo, i mjeri onë, ku po më qani, mos më dërgani, mos shpejtani, pse? Nëse nuk ka që e puta ku ka Allah të nëshonë. Në shonë Allah të nëshonë të ndëruar të nëzën në bënë prej atyre që këtë vdejtë se të tojnë, shpejtani,
se po kemi qenë në takim me Zotin. Në shala Allah, dhe në shala me kajnë që në avrë me kajnë, mos në harojmë të thonjë me Zotin, këtë hadithë, këtë thonjë të qajnë, aj që e dënë takimi me Allah, Allah e dënë takimi me ta. Kërse aj që orrejnë takimi me Zotin, Zotin orrejnë takimi me ta. Në shala Allah, dhe në shala dënë me atyre që punojme, dhe brojmë ashtu që ka përësit Zotin, زود الله يقول جنات الله القادم يقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم السلام عليكم ورحمه الله